Përshëndetje dashur miq dhe mirë se keni ardhur në kanalin tim. Unë jam Elona. Sot do të përgatisim Karnı Yarık ose Imam bajalldi, siç e thoni ju. Në fakt, këto dy receta kanë ndryshim, pasi Imam bajalldi është pa mish, thjesht e mbushur me një kaurdi perimesh, pra qep, speca dhe domate, kurse Karnı Yarık, që nga vetë fjala përkthehet bark grisur, është me mish të grirë. Ka marrë këtë emër nga mënyra se si përgatitet, pra patellxhanit i bëjmë një qarje në mes dhe e mbushim brenda me një kaurdi me mish të grirë dhe perime. Pra të dashur miq, kjo nuk është Imam bajalldi, është Karnı Yarık, ose le t'i themi shqip, thjesht patellxhan i mbushur. Si fillim, lajmë dhe qërojmë në shirita patellxhanet. Dhe i vendosim në një enë ku do t'i kriposim dhe do t'i fërkojmë me krip. Këtë proces e bëjmë që patellxhani dhe mos të na ndrojë ngjyrë, por gjithashtu dhe të lëshojë atë lëngun e hidhur që ka. Gjatë kohës që patellxhanin e kemi lënë mënjan dhe e kemi kriposur, fillojmë dhe përgatisim kaurdin. 2 qep mesatare i presim në kubiqe dhe i hedhim në tikanin që e kemi nxehur. Pasi qepa e lëshon pak veten, pra është zbutur, i shtojmë mishin e grirë dhe e trazojmë mirë derisa mishi të fillojë të ndrojë ngjyrë. Në këtë pikë i shtojmë një specë të kuq, domate dhe 2 thelpinj hudër dhe erza sipas dëshirës. Unë në përgjithësi përdor rigon, piper dhe krip. Unë nuk kam përdorur domate pasi nuk më gjendej dhe kam përdorur pak salcë, por ju siguroj që shija ishte shumë e mirë, sepse salcën e domates dhe të specit unë e kam të bërë vetë. Ma bën mamaja e tim shoqi. Krip mos i shtoni shumë pasi patellxhanin e fërkuam me krip dhe e lam mënjan të priste në atë mënyrë, kjo bën që patellxhani të ketë marrë krip goxha. Kështu që kripa që do të përdorni në kaurdi mos të jetë e tepërt. E mbyllim me kapak dhe e lëm të piqet me lëngun e tij. Nuk do ta thajmë shumë, pra duhet që të jetë pak si e lëngshme kaurdia. Unë me që nuk kam përdorur brenda domate, i kam shtuar pak ujë, një pikë ujë, por nëse do të përdorni domate, ajo do të jetë masa, do të jetë vetë e lëngëzuar. Kaurdin e lëm mënjan dhe fillojmë me skuqjen e patellxhaneve. Patellxhanet do t'i shplejmë në një herë në ujë të rrjedhshëm, unë po e bëj në këtë tas që të duket në video, por do t'i shplejmë në ujë të rrjedhshëm dhe do t'i thajmë me një pecet kuzhine. Patellxhanet do t'i skuqim në një vaj të nxehur dhe pak të bollshëm, gati 1 gisht vaj duhet të jetë në tikan. Pasi nëse do t'i skuqim në vaj të pakët, patellxhani nga që ka vetin që ta thith vajin, kur ju t'i vendosni ai do ta thith dhe tikani do t'ju mbetet pa vaj. Në këtë mënyrë do të detyroheni të shtoni vaj që është i ftohtë dhe patellxhanit kur ne i shtojmë vaj sipër gjatë pjekjes, ai si një sfungjer e thith komplet. Pra, mos u kurseni, më mirë është që t'i skuqni në pak vaj të bollshëm dhe mos ta thithin atë. Pasi kur i skuqim në një vaj të nxehur, patellxhanet nuk është se e thithin dhe aq shumë vaj. Megjithatë, neve pasi t'i nxjerrim nga tikani, do t'i vendosim në një pecet kuzhine që ta pinë vajin. I rretullojmë që të skuqen nga të gjitha anët njësoj, pra të marrin atë ngjyrën e bukur të skuqjes. Dhe pasi janë bërë, i vendosim në një enë ku kemi vendosur pecet kuzhine që t'i kullojmë nga vaji i tepërt që mund të kenë marrë. Patellxhanet i kemi qarë që më përpara se t'i skuqnim, pra gjejmë anën në të cilën ju kemi bërë qarjen dhe i vendosim në tepsinë e furrës për t'i mbushur me harxhen që kemi përgatitur. Tani çdo gjë e kemi gati. Do të përgatisim lëngun që do t'i shtojmë tavës.
Unë ju thash dhe në fillim që nuk më gjendej domate dhe lëngun e tavës e kam përgatitur me salcë speci dhe domate të bërë vetë. Mirë do të ishte që ju ta përgatisni lëngun e kësaj tave me 2 domate të qëruara dhe të bluara në blender. Dhe brenda i krim 2 thelpinj hudhër dhe i shtojmë dhe një lugë me rigon, pak piper dhe një lugë ëmbëlsirash salcë. Salcë speci ose salcë tomatesh. Salca do t'i japi masës pak më tepër dëndësi. Jam e sigurt që ndonjë do thotë që kjo recetë ka shumë vaj dhe nuk është shumë e shëndetshme etj, por ju siguroj që për këtë shije ja vlen që një herë në 2 apo 3 javë ta përgatisim këtë recetë. Mundohuni që të përdorim pak vaj në kaurdi, në këtë mënyrë do ta kompensojmë atë vajin që mund të ketë thithur Patellxhane, megjithëse neve e pim mirë me pecet kuzhine. I shtojmë lëngun e përgatitur dhe e fusim në furrë me 230 gradë për gati 25 minuta pa e tharë shumë nga lëngu. Mund ta servirni me një pilaf në pjatë, pra një top pilaf dhe një patellxhane i mbushur. Do të ishte kombinimi perfekt. Kjo ishte për dashur miq, shpresoj që t'ju ketë pëlqyer. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.